Autoritetet qeveritare në Kosovë thanë sot së mbështesin fillimin e rishikimit të sistemit të drejtësisë përmes vettingut në përpjekje për të përmirësuar besueshmërinë në këtë sistem dhe rritjen e llogaridhënies brenda tij. Këtë koment u bën gjatë paraqitjes së një dokumenti të hartuar nga një grup punuesi i përbërë nga përfaqësues të shoqërisë civile që përfshin katër modalitete për rishikimin e sistemit të drejtësisë, duke filluar nga mbajtja e gjendjes aktuale, ndryshimi i ligjeve e deri tek vettingu 5 vjeçar dhe vettingu i përhershëm. Vettingu është proces që synon shqyrtimin e së kaluarës së bazave të sistemit dhe luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar brenda sistemit gjyqësor dhe prokurorial të vendit. Jemi të sigurt dhe jemi të bindur që vërtet po i vje fundi edhe dembelave brenda sistemit drejtësisë, të korruptuarve brenda sistemit drejtësisë dhe atyre të cilët deri sot kanë pasur një farë çasje të papërgjithshme. Por normalisht do të vlerësohen dhe do të vijnë në shprehje ata të cilët me integritetin e tyre po përballen dhe po punojnë çdo ditë sot në këtë pushtet. Ministri i Drejtësisë Selim Selimi tha se vettingu synohet të jetë gjithëpërfshirës dhe jo politik për të mësuar pavarësimin e gjyqësorit. Kjo është vetëm hapi i parë për të krijuar një sistem më llogaridhënës, një sistem më të fortë për të mbrojtur prokurorët edhe gjykatësit e ndershëm, edhe për t'i larguar ata që nuk janë të ndershëm. Kryesuesi i grupit punues për vettingun Florence Pahia në një bisedë për Zërin e Amerikës thotë se përfaqësuesit e shoqërisë civile kërkojnë që Kosova të bëjë dy lojë të vettingut për hir të reformimit të plotë të sistemit të drejtësisë. Pra, fillimisht më u bë një vetting total për sistemin dhe më pas më bë vetting i përhershëm në kuptimin që secili gjyqtar, prokuror së paku një herë brenda 5 vitesh futet në filtrat të sistemit dhe filtrohet nëse është llogaridhënës, nëse është transparent, që ka të bëjë me transparencën llogaridhënien, çështjet e integritetit të tij e më pas edhe çështjet etike. Zoti Zbahia thotë se ky lloj vettingu bëhet në shtetet e përparuara, sikurse Shtetet e Bashkuara dhe se i njëjti sipas tij do të mund të funksiononte edhe në Kosovë. Ai thotë se vettingu i plotë do të duhet të kryej brenda 5 viteve, duke filluar me hetimin e strukturës së lartë të gjyqtarëve, prokurorëve dhe këshillave, dhe pastaj me strukturën e dytë që janë gjyqtarët e gjykatës së lartë, të apelit dhe gjykatave themelore, si dhe të prokurorëve. Nëse sistemi i vettingut më pas i vlerëson se dikush nuk e meriton atëre, ai person më zëvendësues që mos më mbetë ajo hapësira që ka pas vende që kanë vujt shumë ose po vuajnë ende si në rastin e Shqipërisë, me vetin ku po vuajnë në mungesë të ekspertëve ose në mungesë të gjyqtarëve, prokurorëve në pozita të caktuara. Organizatat vendase dhe ato ndërkombëtare vazhdojnë të paraqesin sistemin drejtësisë në Kosovë si të brisht me mungesë të besimit nga ana e qytetarëve si dhe të ndikuar nga politika. Është ndërhyrjet politike në gjyqësor, janë numri i madh i lëndëve gjyqësor, janë mungesa e numrit gjyqtarëve prokurorëve që sot është zbut, prapë ka qenë një sfidë. Sfide kemi para po edhe ndryshimet ligjore të vazhdueshme që janë bërë, pra po edhe ka sfida të tjera të cilat janë kryesisht në llogaritëvendje, edhe në të cilat kanë bënë me integritetin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Që nga përfundimi i luftës, sistemi i drejtësisë në vend ka mbetur fusha më e kritikuar me gjithë ndryshimet të shpeshta të ligjeve dhe investimeve të mëdha nga institucionet ndërkombëtare. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shevu, Prishtinë.